Tani ky sport bazohet në teknik. Edhe për ditë ne mësojmë teknika të reja, edhe i përvetësojmë, edhe duke i përvetësuar shikojmë ku e gjejmë veten në cilën teknik që mund të vazhdojmë ta praktikojmë edhe të jemi të suksesshëm. Për shembull, teknika ime është quhet kyçe krahu nga tre këndsh. Mund ta quhet. Me pak fjalë? Aha, me pak fjalë? Ja, më qartë. Tani, tre këndësh, ja mund ta shikojmë edhe në video, është i kap kokën edhe krahun kundërshtarit me këmbët edhe e shtrëngon duke e mbytur atë. Edhe nëse nuk dorëzohet, i kap krahun edhe ja kyç krahun derisa i të dorëzohet. Dhe si quaj dhe njerë kjo kyçe krahu? Kyçe krahu nga tre këndër. Nga tre këndër, kyçe krahu nga tre këndër. Po. Ja, ku e shikojmë ndërkohë edhe në video.